qast. Dhe vjen një qast, ami po, ti a e do kombin shumë? E dua, pa tjetër. Legjë ti si e bjë, qatë të më kocat të shajon me. Nese, si te vjen një qast? Vjen një qast dhe vjen tek... Dhe vjen një dit, është film. Dhe vjen një qast, do e thoja, dhe vjen tek falenderimi i sponsorave ta. Aha, po, kuptova. Amë që. Kuptova. Bojra Vive Krom, Western Union, Baje Kristal, si dhe një falenderimi veçantë shkon për Institutin e Bukurisë Frontera që kujdeset për mua dhe për balerinat në çdo spektakl. Faleminderit. Faleminderit. Sponsorët janë miqtë tanë të vërtet. Faleminderit edhe një herë. Do kalojmë tek barsaletat e javës. Janë të shkurtra. Janë të shkurtra dhe mase kërkojnë pak kështu vëmendje. Kemi të bëjmë me besnikërinë midis shoqeve. Për shembull, Ami dhe shoqet e saj, Agroni dhe shokët e tij. Por këtu kemi të bëjmë me një çift burr grua. Një natë gruaja nuk erdhi në shtëpi. Në mëngjes i thot burri: "Ku ishe?" "Hë? Isha tek një shoqe." Ashtu, mori 10 shoqet më të mira i morin telefon burri më njëherë. Të 10-ta refuzuan, asnjëra nuk pranoi që ajo ishte aty atë natë. E hodhën poshtë shoqen. Pas disa ditësh mungoi burri një natë. Në mëngjes, "Ku ishe?" i tha gruaja. "Isha tek një shoku im." Mori 10 nga shokët më të mirë të burrit. 5 nga ata than, jo vetëm që ka qenë këtu tek ne, po është akoma këtu. Sa e mbron njëri tjetrin. Në një kishë, prifti predikonte për fëmijët e shkollës. Dhe thot, bitemi, duhet të udhëhiqeni nga fjalët e ungjillit. I cili thot, më shumë jepni se sa të merrni. Dakord? Një fëmijë thot, me leje. Urdhoi thot, babi im thotë kundërtën, më shumë merr dhe hiç mos jep. Ç'a profesioni, ç'a punë ka babi yt? Është deputet. Një fshatari nuk po i bënin vez pulat, jo nga gripi, jo nga ndonjë gjë. Nuk i bënin vez pulat. Dhe vajti bisedon një herë me prifin, ti them një ç'a bëhet? Si i bëhet? Tha nuk po më bëjnë vez. Biri im tha fare thjesht, merr një kazan të madh. Me ujë të nxehta futi pulat, mbas një ore hapi kapakun dhe shikoi se ato diçka ka ndryshuar. Mbas një ore vajti hapi kapakun, të zjera pulat të tëra. Vajti prapë atje. A ti tha ato ishin të tëra të zjera? Tha, "Oh, sa do ti bësh në ujë të vakët se u nxituam," tha. Në kazanin e madh ujë të vakët. I futi një orë hapi kapakun të tëra. A tha më fal, tha. E kemi bërë gabim, do ti futesh një kazan me ujë të ftohtë. I futi. Përsëri shikoni hap për një orë ai mbytur atë tëra pulat. I tha, "Më fal, a tha, ke ndonjë ide tjetër?" O birë, tha, unë i dhe kam plot, po ti ake më pulla.